Shikosë ndruar të televizionit Bojnë përshëndetje, mirë se të komë së bashku, jemi këtu në studion tonë, në emisionin Studio Hapur, dhe e kemi kënaqësi që sonte të kemi të ftuar zëtri Mark Luzgjonaj, i cili është shkrimtar, dhe kemi kënaqësi që të flasim mbi një dekorimit që është dekoruar pra në fund të vitit që lam pas, a i ka marrë pra çmimin Regjainë Soroj në letërsi me romanin Humbja. Romani i më i mirë i vitit 2021 që është përzgjedhur pra në Kosovë. Zoti Luzgjonaj, faleminderit që pranuat ftesën tonë dhe fillimisht patjetër dua t'ju përgëzoj për çmimin. Faleminderit për ftesën, faleminderit për urimet, është kënaqësi për herë të jem në studion tuaj. Pra, romani Humbja ka fituar në konkurrencë të 20 veprave të autorëve të ndryshëm. Ne dom të dimë se si e pritet këtë çmim. Ta them sincerisht, pa dorza, ka qenë një ndër përjetimet më të bukura të jetës sime. Madje nuk kam besuar se mund të emocionohem aq shumë. Kam pas dhe lot. Domethënë është diçka që nuk kam dëshirë ta fshehi, sepse kur diçka e bën me pasion, dhe në një par mënyre të shpaguhet, të vlerësohet, atëherë mendoj se ka arsye për gëzim. Për gëzim nuk përgatitet njëri kur, sepse nuk e prisja, ta them drejten, sepse ku shkrua nuk shkruan për çmime. Dhe kohëve të funit nuk është se ne si shkrimtar kemi ndonjë hapësirë të madhe, për të pretenduar diku, thjesht shkruajmë prej pasionit dhe konkurs spontan ishte edhe ashtu siç ishte edhe çmimi, pra lajmi për çmim. Edhe ato emocione, meqense unë isha i ftuar të shkoja atje, nuk e dija se isha unë, e dija se isha finalist, unë nuk e dija se libri im ishte libri fituos, edhe ajo e rriti dhe ma shumë emocionin, qka është vrejt dukshem edhe në momentin e pranimit çmimit. Dhe besoj me përpara ju kanë kontaktuar se jeni të nominuar për këtë çmim, apo jo, nuk e pristit, apo jo? Po, jo, ishte, them drejten, unë isha bërë gati me do shkrimin, edhe sepse nuk është botuar ende ky si libër. Edhe konkurova, besoj se do të flasim më pas për këtë, por konkurova edhe ashtu si që kam konkurua, ashtu e mora edhe informacionin se jam në finale, pra jam finalist bashkë me një shkrimtar tjetër të cilin atë ditë jam sova emrin, edhe bukura e gjithë kësaj ishte se nuk e dija sincerisht se unë do të flisja. Edhe vetëm një minutë për para, më thanë që nëse jeni në finale, thoni 2-3 fjalë. Edhe ato fjalë që unë i thash ishin emocionet pa artikulu me mirë, me gjithë se nuk mendoj se duhet të pregatitet njëri për kësi rastër. Pa tjetër, dum të njoftojmë për kësa opinionin edhe mbi këtë çmim në fakt, pasi që është grupi Koha, të cilët pra në këtë ceremoni së Lemne që ishte edicioni 14 më radhë, bëndarje në këtyre shpërblimeve, Regjainë Soroj, në flisni pra për këtë çmim dhe si ishte kjo ceremoni? Këtë çmim mundahet për gazetar edhe për shkrimtar. Në fjallën time të gjatë pranimit çmimit, unë thash se nuk kam qenë mjaftueshëm trim për të qenë gazetar. Sepse vërtet, ti je gazetar sot, përballesh me një publik, hajde ta quajmë, ndoshta nuk është tamam fjala, apo agresiv, i cili është gati që të godas në gjitha anë dhe duhet t'i kalosh dikush e bend, me qëllim dikush e bend, po unë këtë e thashtë, këtë çmim ndahet për
edhe për gazetari, pra për gazetarin më të mirë. Investigativ, apo ja? Investigativ, edhe për librin më të mirë Shqip, pra në letërsi. Si organizim, mund them se ka qenë një ndër organizimet më të bukura ku unë kam marrë pjesë, më të mira, më profesionale, sepse kam arritur gjysore për para. Gjithë kemi hyrë brenda me kontrolin e testeve apo vakcinave, ka qenë jashtëzakonisht mirë organizuar, një skenë e jashtëzakonshme me soprano, të famshme, me udhëhecse e misionit, të eventit, me figura të mëdhaja të pranishme, dhe mendoj se po ta bente shteti, unë këtë kam thënë më përpara, sikur të ishte një organizim i Ministrisë Kulturës, për fatkeqësi që nuk po ndodhin, do të ishte në nivel mjaft të lartë. Unë mendoj se nuk ngel mbrapa me asnjë organizim që zhvillohet në Evropë. Por në fakt është komentuar edhe nga krerët më të lartë të shtetit të Kosovës si çmim që është me vlerë të madhe. Është vërtet, unë ta them drejtën, unë nuk e kam perceptuar ashtu në momentin kur kam konkuruar. Ju betohem se nuk e kam perceptuar në atë nivel, sepse më pasi konkurova edhe bëra pak kërkime, pak hulumtime, përjetova një stres. Një stres sepse thash po pretendoj për diçka të të madhe ku unë nuk e dija se në vërtet ishte çmimi më i madh për letërsi që jep Kosova. Me një juri të pavarur, me një juri e cila ka vlerësuar punimet tona, shkrimet tona, madje edhe pa tituj, pa emra të autorëve, ka vlerësuar vetëm romanet. Edhe pas njoftimeve të juris, unë isha numri 14 dhe unë aty madje nuk isha as emrin e mbi emrin tim. Unë aty kam përdorur një novk, si që shpesh ndodhë që ta përdorin shkrimtarët. E kemi rastin e Keldemit Kohës Funit që para pëlqen që ka botuar romanin Lama, që para pëlqen që thirët Tom Kuka të libri ti, dhe janë gjera që shkrimtarët i përdorin dhe si kur ata e kure kanë marë informacionin se shkrimtarët është Mark Pashku, ata nuk kanë pasur asë një informacion asë në Google se kush është kënjeri. Me pas këta të redaksi s'kos me kërkuon një biografi dhe unë u habita se pse po ma kërkojnë një biografi. Dhe kjo më dha një farë shpresë se ndoshta unë mund t'jem pretendent për këtë, me gjithë se unë nuk mora asë një informacion, ma shumë, por pas 4 ditve mu tha që inderuri Zoti Pashko, apo Lutz Gjonaj, së kështu, ishte e-maili, ju njoftojnë që jenin si finalist. Pra, mendoj se kjo organizim, kjo çmim që ndanë redaksia koha, është një diçka jashtëzakonisht e nevojshme për letërsinë, për shkrimtarët, për gazetarët. Është një stimul i fort, por mbi gjitha është vlerësimi që shqiptarët i bën shqiptarëve. Jemi mësuar që të shkrimtarët tonë, artistët tonë, të marrin çmime ndërkombëtare në Itali, në Francë, në vende të ndryshme. Mirë po, sa bukur të ngëllon kur një shkrimtar merë qmimin, vlerësohet prej popullit ti. Prej një shkrimtari tjetër, pra merë qmimin Rexhai Suroj, ose një shkrimtari tjetër, mendoj se dhe ne kemi figura eminente, kemi mundësi që të organizojmë darje qmimesh, edhe këtë pikrisht ka bërë redaksia kohë. Dhe për tjetër ne dëshirojmë të dim se çfarë është vlerësuar më së shumti në veprën tuaj, për çfarë konkretisht është ndarë më së shumti ky çmim? Besoj se është komentuar ndoshta nga juria, apo kur është ndarë çmimi? Është, unë them drejtën incizimin e emisionit pas nuk e kam ndjek në tansi,
Në ato momente ajo që kam mbaj mend unë është se është vlerësuar për originalitetin në përmbajtje dhe në strukturë, si dhe me tematiken e paraqitjes së aktualitetit të përballjes të rinjve shqiptar me problematikat e kohës. Do thotë si zhandër, si formë të shkruarit, si stil, pra do thotë kanë disa aspekte është vlerësuara. Tani patjetër presim që të bëhet edhe botimi dhe promovimi i tij, por ndoshta mund të zbulojmë me këtë rast dhe diçka nga vetë ky libër më shumë sa i përket librit humbje. Unë ajo që mund t'i them tani është se për botimin po punohet, është në redaktimin përfundimtar. Megjithëse unë e kam pas redaktuar, mirë po asnjë libër nuk guxohet, edhe koha normalisht nuk e ban, nuk guxon të shkojë në botim për pa kaluar dorën e redaktorit. E asësi nga dora e shkrimtarit. Pra, nuk e kam preferuar asmë për para dhe nuk normalisht ata nuk e bëjnë. Dhe mendoj se brenda muajit janar do të dalin në publikim në Kosovë dhe në bazë të kontratës që kemi, ata i kanë drejtat autoriale, do të thonë i kanë drejtat për shpërndarjen e librit, për promovimet dhe si pas informacioneve që kam, ata do të bëjnë distribuimin edhe në Tuzë edhe në Ulqinë edhe ku do ka shqiptarë. Do të flasim për kohën apo jo, ata do të kryejnë të gjitha. Dhe sa i kënaqur me punimin e këtij romani, vetë fakti flet të çmimit të cilin e keni marrë për ju vetë si shkrimtar, sa i kënaqur, sa është dashur që të punoni në të, jeni kënaqur me atë mesazhin të cilin keni dashur pasi që patjetër që duhet të përcjellni një mesazh kur shkruhet vetë libri. Mendoj se fillimisht ajo që kam ka nxit ta shkruaj këtë roman është problematike njëjt e dy romaneve mi të parë. Mirë po, edhe në përmbajtje dhe në strukturë dhe në stil, është ndryshe. Te kjo fjala te pyetja juaj se sa jam i kënaqur, unë mendoj se pasi që vendosim pikën e fundit te romanit që duam ta botojmë ashtu si më në fund i kemi shpenzuar gjitha arsenalin e krimtarisë për punimit, për herë vazhdonaj rileximi i vepërs, i librit, i materialit, edhe duhet t'jesh me këmbë në tokë, duhet t'jesh me trunin akull, jo se ke marrë një çmim dhe tani pa tjetër do tjetë një libër i mirë, kjo nuk do të thotë, absolutisht jo, edhe asë njëherë nuk pajtohem me këta. E kam thënë edhe atë ditë, se vlerësuesi ma i mirë, çmimi ma i mirë i një shkrimtarit është lexuesi. Dhe nëse lexuesi vërtet e donë, e lexon, ai ban edhe reklamen ma të mirë. Mendoj se edhe këti libri, si dy librave ma për para, jam munduar që tja gjej mangësit vetës se ku qaloj, i marë shumë parasysh fjalët e lexuesve, cilët ka pas llojeve të ndryshme. Madje kur po shkruaja këtë libër, e diskutova me një të afërmen time, edhe i thash që kam ardhur në fund, thash që kam përfunduar i shkrimin e s'di sa herë të këtij një romani që kam në dorë dhe nuk e di se si do më përfundoj personazhi. Edhe unë doja një mendim. Pra, shumë i vlerësoj mendimet, sepse në fund funit njërëz jemi, nga njërëzit marim, ashtu si Bleta, që panë punën e saj përmes luleve, dhe shkrimtarët inspirohen prej njërëzve reale, prej jetëve reale, edhe prej jetëzve vetë, por në bitë gjitha prej jetëve reale. Edhe mendoj se ka mjaft vend për përmirësim, edhe në librin e ri që jam duke punuar, do të përpiqem që t'i zvogloj ato
ato mangësi. Nuk ka asni liber, asni krim letrar, ose piktur, ose muzik, ose diçka që është perfekte. Gjithmon diçka do të korrigjohej, ashtu si që është dhe vetë jeta, sepse ajo qarkullon, është e gjallë. Sot po të marrem të lexojmë shkrimtarët më të mëdhej botëror. Ne do të mund bënim një farë kritiket që pare mirë edhe ata e kanë kuptuar se ku qëndron mangësia mirë, po kjo nuk guxon që të na ndaloj të shkruajmë, të na ndaloj edhe mbi gjitha që të shkruash mirë, që përmirësosh gabimet, duhet të lexosh. Duhet të lexosh, të shohësh se si punojnë të tjerët, se duhet të dish depërtosh në ambientin, në mendjen, në psikologjin, në gjendjen e shkrimtarit kur e ka shkruar një libër. Pra, kjo është kryesorja. Esenca e të shkruarit është që të lexosh, shkruash ti hedhësh gjitha ato ndjesi që i ke, sepse tharmi i romanit, i krimtaris, është vetë poezia. Dikush do të thonë, unë për veti nuk preferoj asnjëherë dhe nuk jam, edhe nuk jam poet. Mirë po, tentoj t'i kuptoj gjërat ashtu si bëjnë poet. Pra, depërtojnë shpirtin e tyre, edhe të vehem pozitën e asaj çka shkruaj për të. Edhe mund të them fare mirë se ajo që shkruaj e përjetoj në maksimum. Kur e ndryshoj një diçka që duhet ta ndryshoj, e vrej se duhet ta sakrifikoj një diçka, ajo më dhe. Më dhe si kur t'ishte një pjesë e jetëseme, sepse ajo ngelet e harruar, ajo nuk shkruhet aty. Një personazhimi i cili ndoshta është hequr nga libri, mpret aty, mpret të hyj, të jetoj, ta bëj jetën e vet, ashtu si personazhet e librave që janë pak a shumë janë realitet. Pak a shumë, mbi gjitha inspirimi është nga realiteti. Edhe shqetësimi kryesor është nga realiteti, nga ajo që më shqetëson mua, sot si 35 vjeçar, por si një shkrimet janë si një barjerë, si një pararoj, si një paralajmërim, si një alarm që duhet në dërmerët diçka që rinis tonë ti ofrohet më shumë në logjikën e zhvillimit, kulturës dhe në mbijetesën këtu. Kur jemi të kjo inspirim, sa hapsir kanë shkrimtarët pikrish, le të themi nga shqiptarët e malit të zi, hapsir për inspirim mund të mbjetohet nga kjo veprim të ri, kam bështetjet e mjaftueshme, sa vështirë është për ju që të dëpërtohet tek lexuesi që të promovohen këta libra? Si shkrimtar, unë për vete po flasë fillimisht për vete, pastaj po e shoj vetin, pastaj tjertë. Mendoj se në Malzi nuk ka shkrimtari cili jeton prej krimtaris. Arsyeja fare mirë dihet, mungon mbështetja institucionale, mund të marrësh ndonjë fond për botimin e librit, qka dhe kohëve të funit mendoj se nuk vlerësohet cilësia, nuk vlerësohet ajo qka duhet, botohet, vlerësohet tjera gjana, qka nuk besoj se nuk duhet t'i japim një ngjyrë të atil kësaj bised. Mendoj se shkruajmë se kemi pasion dhe nuk kam pretenduar ma dje, nuk kam guxuar as të pretendoj që të mendoj të jetoj prej krijimtarisë time. Kam sakrifikuar në një mënyrë momentet e rinisë time për të shkruar,
Jo në atë aspektin se më dhimbet diçka, sepse e kam pasion edhe e baj me shumë pasion, mirë po shpesh herë, ndoshta kur më është dashur të jem me shoqëri, kam që janë i ftuar diku, unë kam pas interes më të madh që merrem me krijimtari intime, zbrazi atë pasionin tim, edhe mendoj se shkrimtarët e shqiptarët më lehtëzi janë pak të marginalizuar, pastaj janë pak të vetë marginalizuar, edhe janë të totalisht praktisur prej institucioneve. Nuk e kam problem ta them, sepse mendoj se kultura është diçka që duhet të investohet në të. Këta e kam mësua nga pak udhëtime e shumë leximi. E kam kuptuar se gjithë bota e civilizuar investon në kulturë, investon te arti, te letërsia. Kurse ne kemi ngecur pak keq te kjo pjesë. Edhe ndoshta nesër pas nesër kjo do të na kthehet bumerang. Po tjetër se do të na kthehet, jo ndoshta, po pa ndoshta, sepse nëse humbim njerëzit cilët punojnë e krijojnë vetëm për të mbijetuar, vetëm për pasion, nëse ata i humbim, nëse ata largohen, mendoj se një shoqëri humbet shumë. Humbet mjaft. Ne sot kemi problem për krah të punës. Edhe gjatë pandemisë vrejtem se çka do të thotë kur të mungon krahu i punës, në anëmbujtësi që punojmë. Kurse kur të mungon ana intelektuale, kur të mungon truni, kur i mungon truni një vendit, atëherë nuk e di se cila është shpresa, ku duhet t'i varim shpresat për të ardhme. Ndoshtë në ashtu dhe si një apel, që mendoj se nuk do të ndryshoj asë një gjë, por ndoshtë a dikun të ardhmen, do të bëj dikush një punim shkencor, si tek arbreshte e zarës, dhe do të shkruhet që dikush dikur ka bërtit, dikush dikur ka klith, dikush dikur ka është për pjek, që të lajmëroj se kambana një dit do të biri dhe për ne. Edhe mendoj se duhet investohet ma shumë në nënën kulturore e në përkrahin e trive. Duhet të ndalim për kësaj të kjo pasi që tha që mungon ajo mbështetja institucionale, por ka në ndonjë aspekt mbështetje, le të themi, si që është ajo që këto veprat të shkrimtareve vendas të jenë edhe pjesë e procesit mësimor të nxënësve që praktikohet kjo. Dim që tashmë vetëm 2 vite ekziston që kemi panajirin e librit këtu, kemi munges të një librarie cila për herë të paru hap në Ulqin, që është pësojmë që ndoshta këtë vite kemi edhe në Tuz, diçka që është shumë nevojshme, dhe në përgjësi kemi kultur të lexuarit këtu. Tani, sa i takon mësimdhënies, flasë me kompetencë si mësimdhënies për 10 vjetës ku kam punuar si arsimtar në Tuz, ekziston një 20% ku çdo mësimdhënës mund të ndajë atë pjesën e programit të tij dhe ta transmetoj tek nxënësit. Pra, fare mirë kjo mund të bëhet. Sa bëhet, sa realizohet, sa njihet letërsia që krijohet në Malzi, pastaj kjo është çështje tjetër. Dhe në transmetimin e letërsisë duhet të kemi mjaft kujdes, sepse duhet dilet nga ky çorçokaku se shkrimtarët janë mi gjeni, mirueshëm, janë një shoqëri e cila nuk e di më se pse shkruajnë, pra personifikohen me mjerim, me vujtje,
Jo, se nuk është pjesë reale e asaj, sepse historikisht është dëshmuar se ka munguar përkrahja, por sa i takon mësimdhënies, kjo mund të realizohet. Pra, ekzistojnë kushtet për të realizuar dhe për të transmetuar të nxënësit kjo, sepse kemi mjaft krijues, kemi mjaft krijues, kemi mjaft shkrimtar, kemi mjaft poet, cilët meritojnë të futen në sistemin arsimor. Dhe mendoj se disa prej tyre edhe vetëm janë. Te pjesa tjetër, pastaj në kohë të fundit, kemi, ashtë e vërtet se kemi panajirin e librit. Edhe panajiri i librit në bas të asaj që ka organizuar komuna, dhe në bas të bisedave me pjesëmarrësit, por edhe me lexuesit, mund të them se kemi lexues. Mund të them se kemi lexues edhe në bas të shitjeve, pra aty në këtë nën kuptova, sepse i kam pyetur sa jeni të kënaqur për një vend kaq vogël, me kaq banor, sa jeni të kënaqur dhe shumica e tyre kanë pas përgjigje pozitive se ndoshta nuk ja vlen tulltohet, të bëhet gjitha kjo për aq lexime, por për një numër kaq të vogël është e mjaftueshme. Kështu që unë mendoj se kem lexues. Unë mendoj se kem lexues, edhe mendoj se çdo ditë edhe më shumë lexues kemi. Sa i përket promovimit të këtyre veprave pra të shqiptarëve tanë në Maltezi, do të thotë dëpërtohet edhe në tregjë siç është në Shqipëri dhe në Kosovë dhe në vende pra ku ka lexues shqiptar, por ka mundësi për shkrimtar shqiptar që ndoshta të dëpërtohet edhe më larg, ato tentime ndoshta që veprat edhe të përkthehen edhe të shpërndahen edhe në vende ku kemi një numër të madh të shqiptarëve që jetojnë nëpër botë. Po, ajo çka do të shtoja në përgjigjen time në pyetjet e mëparshme është se mungesa e përkrahjes institucionale mungon në gjitha trurin shqiptare. Nuk është një problem që ekziston në Tuzë. Ne vërtet na mungon biblioteka. Vërtet na mungon biblioteka. Por biblioteka është një problem ose libraria ose si ta doni, po biblioteka është më biblioteka e qytetit e cila besoj se në të ardhmen do të realizohet pa tjetër, sepse edhe ky institucion siç është komuna nuk mund t'ju përgjigje gjitha pyetjeve mbrenda 4 viteve, gjitha kërkesave që mungesave që shoqëria jonë ka. Edhe nuk është sulmi ose ankesa te institucioni i komunë, sepse jemi mësuar t'i adresojmë problemet gjitha edhe ato që i ka dhe ato që nuk i tokon që t'i zgjidhë komunës. Mirë po, kemi një Ministri Kulturët, kemi një fond të pakicave, duhet të ekzistojë një instancë ku mos t'jepet vetëm një burim për botimin e një librit edhe me aqë të mjaftohemi. Fare mirë, mund bëhet kjo që thatë ju, që një libër të botohet në ma shumë ekzemplar, shtyhet nga ta në formë institucionale, qohet të shqiptarët e diasporës, të ofrohet atyre, të jepet mundësia që la ta të ledzojnë shqip, të ledzojnë kriosit e tyre. E kjo do t'ishte një diçka e dëshirueshme edhe shumë e nevojshme. Mendoj se Kosova në shumë drejtime ka ecë sa i takon kësaj. Shkrimtarët atje duke pas edhe akademin, duke pas edhe universitetin, duke pas edhe organet më të larta shtetërore, ata ja kanë dalë të jo shkëlqyeshëm, por mendoj se janë duke bërë një punë të mirë që edhe ti përkthejnë shkrimtarët. Kjo ka shumë rëndësi. Ti përkthejnë shkrimtarët. Ti përkthejnë librat e tyre, sepse lexuesi evropian, lexuesi perëndimor është një lexues tjetër. Pra, ata para se të vinë edhe të bëjnë 10 ditë turizëm, ata informohen.
ata marrin informacion, ata e din se ku janë. Ata fare mire din se ku duhet t'i kalojnë 10 ditë të tyre. Mendoj se nëse i përkthejmë shkrimtarët, kaq lirë i paguajmë ambasadorët. Kaq lirë i paguajmë ambasadorët kulturor, sa të përkthehet një libër, promovohet një libër, edhe pastaj e ke në dorën e qytetarit. Dhe atje lexohet, atje vlerësohet, dhe atje kjo është mënyra që thyhen shumë tabu, se shqiptari nuk është ai vetëm ai shqiptari që jemi mësuar ta shohim ne për revistat angleze, e italiane, e kështu me radhë. Shqiptari është edhe i tipit që jemi mësuar ta përmendim vazhdimisht, po Ismail Kadares, Tenkel Demit, Majlinda Bregasit, kemi mjaft shkrimtar të cilët kanë depërtua, edhe mu më ka rastisur që në Zvicër të me pysin nga je, unë një përgjigja se jam shqiptar nga Malizi, edhe më nga cmoj me një pyetje, me një farë provokacionit pozitiv. Më tha, o tha ju, tha jeni njohur, gjithë. Edhe unë i thash, po populli vogël jemi, edin, po zërin e kemi të madhë. Tha, jo, tha, jeni tha të njohur, tha, edhe në kontekst negativ, po keni edhe mja figurat e mdoja, edhe më përmendi Fatos Kongulin. Është knasje madhe kur dikush, sepse më po thomë se ata lexojnë, dikush e di se, thot, ka dalë, nuk është ashtu, nuk është vetëm kjo anë e medaljës, nuk janë ata ai populli cili vetëm këtë bajnë, kanë edhe pjesën e tyre kulturore. Ne vetëm thjesht duhet që ta transmetojmë, ta përqojmë të lexuesi. Pa tjetër, ka vepra shumë të mira nga shkrimtar shqiptar të cilët, pse jo, ndoshta me një përkrahje do ishin derat autort dhe derat e librat të cilët fitojnë atë titullin bestseller. Individualisht është shumë e vështirë. Sinqerisht, të them, do më thonë, është shumë e vështirë. Duhet të gjesh përkthyesin duhet paguar, pastaj, kur të vi momenti për ta botuar shpijat, botuose, kërkojnë kontrata nga me të ndryshmet, kushte nga me të ndryshmet, dhe cilat është rrezik i madh të hysh në to, sepse pastaj nëse libri nuk shitet, rrezikon që mos të kesh dëshirë shkruashme, sepse bankroton fare. Dhe është shumë e vështirë, pra e duhet, nevojitet një mbështetje institucionale, sepse ju po e shihni dhe sportistat tonë nga Malësia, cilët kanë meritat jashtëzakonshme. Nuk mund shkosh të marrësh pjesë në lojrat olimpike pa një mbështetje. Pra është logjikë e thjeshtë kjo. Edhe mendoj se ne përfitojmë nga kjo. Kjo është më e mira, që ne duhet ta kuptojmë se ne përfitojmë nga kjo. Mirë, duhet të rikthehem tek një fakt, një përgjigje të cilën e keni dhënë në fillim të bisedës sonë, që ka qenë se duhet të lexohet vazhdimisht, që edhe krahas inspirimit, ndoshta diçka që ju nep ndonjë ide, çfarë ju pëlqen më shumë ti të lexoni, çfarë është ajo që ju kaloni kohën, që ju inspiron, që ju nep ndoshta informacion në shtesë? Po, si koha. Dhe të në letërsi nuk kemi i përcaktuar. Nuk asë njëherë, ka pas raste kure ka marrë një liber të ledzoj, dhe gjendja shpirtërore nuk ka qene atil sa ta pranoj atë krim. Dhe kam kërkur diçka tjetër, e kam gjetë. Ka poet të jashtëzakonshëm, cilët e shërben për kafen e mëngjesit. Është bukur kush e don fjalën. Mendoj se gjithë e don fjalën, sepse malësort shqiptarët në traditën e kanë pas çdo herë kur me çuo gotën me pas një far protokollit, disa fjalurimit.
disa fjalë të cilat e japin pozitivitet edhe një kafe të mëngjesit. Po e them se është ushqim shpirtëror. Edhe ne të gjithë e shohim diellin. Edhe kuptojmë në farë mënyrë se cila është rëndësia e diellit. Por ka shumë rëndësi që kur je i mbyllur në një dhomë me katër mure, është mesnatë, e lexon një poezi për diellin, ti ke përshtypjen se e ke diellin në dhomë. Pastaj kthehemi te fjala prap. Një djalë dhe një vajzë përveç shikimit që shkëmbejnë me njëri tjetrin. Elementi kryesor që krijon dashurinë është fjala. Pra, është edhe një poezi kujdes me fjalën. Ka njëherë duhet fjalë të thuhen, se prej fjaleve të thena me qëllim të mirë, çdo herë pason falënderimi për ata. Për ata unë e marë kritikën shumë pozitiv. Në fillim e kam marë katastrofë. Dhe më thakur dikush më ka thënë se e kam lexuar e këtë pjesë, as pak nuk më ka pëlqyer, si për arsye se kjo është kështu, kështu e kam marë si sulm ndaj meje, si sulm personal, si diçka. Çka sot unë jashtëzakonisht i falenderoj edhe mundohem që edhe ti shënoj. Mundohem ti shënoj që ti mbaj mend. Lexoj, nuk më tërhiq të lexoj çmimet. Ta them sinqerisht, nuk më kanë tërhiq kur çmimet. Për herë kur një shkrimtar ka marrë një çmim me një libër bestseller, si e përmendet ti Tazam, se bestselleria është diçka që vetë fjala bestseller është shitja më e mirë, domethënë është diçka që shkrimtarët do të sjellë të një mirëqenje ekonomike, çka në Shqipëri edhe në Kosovë edhe ata në limite, por mund të paramendohet. Kurse për ne kjo le ta qesim në një folder ku nuk realizohet kurrë. Do thotë preferoni autorët të cilët janë më pak të njohur. Jo, nuk është kjo, por fillimisht lexoj një libër tjetër. Dhe pastaj shkoj te libri për cilin është vlerësuar. Në shumë raste ndodh që një shkrimtar të ketë një libër më të mirë për cilin nuk ka marrë një çmim, sesa librin për cilin ka marrë çmim. Kryesisht mundohem gjatë gjithë kohës lexoj më shumë se një libër në të njëjtën kohë. Ndoshta nuk është normale, po merrem me librat të historisë. Për shembull, Tazam marr një libër të historisë, në cilin lexoj një pjesë të kohës. Një libër që është roman i një zhandrit, ndoshta më pëlqen ta filloj edhe një roman tjetër, një zhandri tjetër, pra nuk më përzihen ujrat e këtyre, edhe marr edhe një libër me poezi. Zakonisht kështu ndodh edhe këtë e kam bë për ta përdorë pa kohën edhe më mirë. Sepse në për shtëpi, po thuaj se në gjitha këndet e shtëpis ka diku e lan ka një libër diku pshehtë. Se më ndodh që i kam 15-20 minuta dhe për të 20 minuta unë arri që të lexoj. Edhe kjo më ndihmon edhe në shkruar. Pa tjetër, disa autorë i kanë shkrimet më të vështira, disa janë më të ëmbla, më të leta për të lexuar, dhe kjo varet nga disponimi dhe gatishmëria që jenë në moment. E vërtet, unë thash, është ndjesia shpirtërore, ajo që determinon të lexuarit. Si, sepse unë vërtet besoj të krijimtaria, vërtet besoj të, se është një terapi, për mua është një terapi, sepse nëse kërkon që të njoftosh diçka, njohësh diçka, të kuptosh diçka në thellësi, atëherë edhe durimi, shpirtnisht durimi krijohet. Edhe ndoshta një libër që dikur tash duk, themi, i mbyllur, i zymt, në një moment tjetër thua, wow, vërtet, nuk qenë ka ashtu, edhe nuk ashtu ashtu, varet krejt prej disponimit, prej asaj që ka na kërkojmë. Ka ndollur që të lexojnë
një libër deri ndoshta në gjysmë, edhe nuk jam kthyer kurmo. Kjo nuk do të thotë se ai libër nuk është i mirë, se ai libër nuk meriton të lexohet, mirë po thjesht kaç kam mundur ta përballoj. Mirë, tha se Romani Humbja do jetë së shpejti do bëhet botimi i tij, por në të ardhmen, keni ndonjë ide për çfarë do shkruani, keni filluar ndoshta të shkruani apo ndonjë inspirim, ndonjë ide në fakt në çeluani se çfarë mund të presim në veprën tuaj të rallës? Po, në thash vazhdimisht shkruaj. Shkruaj edhe në makinë. Kur jam po preferoj shkruaj me laps. Nuk shkruaj me ka raste kur edhe shkruaj edhe me kompjuter, po shumë më pak, sepse më pëlqen shumë, më inspiron shumë, madje me laps thjesht shkruajn shumë në një rast. Ajo rreshtitje, ajo zhurma që bën lapsi mbi letër më jep një farë ndjesie se po bëj diçka, se po as një farë misteri që ma krijon te vetja. Edhe normalisht jam duke punuar, jam duke shkruar. Është interesant se kur futesh në botën, kur e kupton në realitet se vërtet dëshiron shkruash. Pra, vërtet dëshiron shkruash, pastaj nxit njerëzit në një farë mënyre janë personazh. Mirë. Dhe fillon të i shohësh me një sy analitik, nga shumë kende, duke përfshi dhe vetën, duke mos harru dhe vetën. Pra, asë njëherë, se një shkrimtar e shkruan një liber dhe ka bërë një analizë nga një kendë, kjo nuk është alfa dhe omega, diçkas, është një bot kuptim që dikush e ka parë ashtu, e ka transmituar, edhe nuk ka lindur asë kendë. Dumë të kja, kushtem edhe një sekuencë pra Romanit Humbja, pasi që është ai pikrisht këtë çmim që është ndarë për këtë roman që edhe në bashkoj këtu, presim promovim të librit këtu në Tuz, pa se të bëtë shpërndarja librit, por mund të presim së shpejti. Unë e kam diskutuar me redaksin e kos, edhe unë dëshiroj edhe dua dhe do të kemë ngulli që kjo të bëhet në Tuz, kam dëshirë të bëhet, dhe uroj që lexuesit këtu në Tuz ta pëlqejnë vërtet këtë libër, jo për se ka fituar një çmim, po nëse vërtet ka vlerë, pastaj ajo do të flasi vetë. Nuk më varet shumë prej mejet edhe promovimi, sepse në këtë botim unë marrë vetëm disa ekzemplarë, cilët njënë më shërbejnë për nevojat e mija, e në shumë pak. Mirë po, do të insistoj që ta bej promovimin të pakten në ato vende, ku i kam promovuar edhe individualisht librat e mi, e që janë Tuzi, normalisht Malësia, Ulqini, Shkodra, ku jam pjesë shkrimtarëve të Shkodrës, Lezhë, edhe Tirana. Këtu kam pas, i kam gjetë gjitha forcat, i kam bledhë gjitha forcat që ti me ndihmen edhe të miqve edhe të ardashtësve që ti promovoj librat. Dhe kam dëshirë që ti promovoj, që të flitet për librin, sepse jo vetëm për librin tim, po përpiqem që të jem aty ku është libri. Zoti Luqeno, më mbetet që t'ju falenderoj shumë që ishit musafir në studion ton, por të diskutuar edhe për çmimin, edhe për veprat e letërsisë në përgjithësi. Shpresoj që do kemi raste edhe të tjera për të diskutuar për këto tema, dhe patjetër që të promovojmë dhe të nxisim sa më shumë leximin. Të uroj suksese edhe në të ardhmen, shpresojmë edhe për çmimet e tjera. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që vazhdimisht i keni përcjellë edhe botimet edhe promovimet e librave të mi, keni qenë prezent edhe në mënyrë të vazhdueshme i promovoni të rinjt nga Malësia edhe më gjerë në Maltezi, edhe vazhdoni ta bëni këtë, sepse vërtet të rinjt kanë nevojë që të promovohen. Faleminderit.
Shikues ndëruar, ju falenderojmë edhe ju për vëmendjen tuaj që qëndruat së bashku me ne dhe shpesoj që gjithë kjo bisedë tashti ju kanë nxitur paksa që të zgjidhni edhe librin dhe që patjetër që të shoqëroheni me një libër të mirë dhe të kaloni kohën tuaj kvalitative pra duke lexuar. Faleminderit për vëmendjen, takohemi sërish së bashku me emisione të tjera.